realizou as bebês Mário Toy no que a atividade do parto ver as do minha vida. Është një koncert kujton dhe njërë gjithë spektatorët në kuadrë të ditës europiane të muzikës. Besoj se dhe spektatorët do të doni të njëti nga atë në pjestarët e këti grupi. Do t'i prezentoni ju vetë komponentët e grupi? Po, atëre grupi përbërë, në gitarë bas, Quba Zendari. Në gitarë, Petri Kapanu. Në baterin, Isi Vogopola. Atëre, tre vokal dhe vokaliste, tona, si dhe djali, është Pamela Kuçani, Anissa Gjergji, Salim Mullasi dhe Sidorella Braha.